rjetet sociale na e kanë diversifikuar jetën, na e kanë bërë më të bukur, më dinamike, po ndonjëherë edhe më lëmsh. Patjetër. Sepse e keni parë, besoj, jam i bindur që jeni hasur ndonjëherë me këto studimet, që bëjnë këto studimet serioze. Lexoj dje një titull sensacionale. Gruaja arrit deri në 40% lumturinë burrit. Oh, dale njërë, që është kjo? Dhe hapa më poshtë, lexoj. Si pas një studimi tepër serios, gruaja ndikon deri në 20% të lumturisë së burit. Shumë mirë, s'kishte ndonjë gjë, këtu ja them babitun. O, baba, ja kur, shikoje. Ja ka futë të qeshurit ai. Ore, vetëm qeshte. Nuk e mban dhe do të, ore me lotër, u mek. Sa herdi mamaja, tha, hamo, e shikon sa ta shtova lumturinë, ta direkt po qeshta, u meke. Po, me grua po, tha, po, si pas këti studimi, tha, një logjik e ftot, tha, më bënd të mendoj që ti ndikon ke unë në 20% të lumturis dhe në 60% të stresit, se është matematik e thjesht. Hesht jenë në shtëpi. Po, tjetë për matematik, tha, mamaja ime, ne të dyzë do kishim bërë akoma fëmijën e parë, tha, se ti akoma atjet e ura, tha, po, lërë mos ti hapim këto muabete, tha. Hesht ti akoma më shumë. Tani, unë përpoqa që ti thoja babit, t'ja shpjegoja kështu me durim, që, digjo, kjo puna e 20%-sit, që dikon gruaja në lumturinë e burit, është e vërtet, mërë, qëndron, por është si të thuash, ja krasova pak me këto lojrat elektronike, me Super Mario, për shumë, se dijet është loj legendare. Tani, Super Mario që të shpëtonte princeshën, duhet kalon të këto peripecit, këto nivellet e vështirësis, edhe puna jonë që të arrim ke lumturia e grave, duhet kalon për të 60% e peripecive. Nuk e guckosh. Por më po, tha babi, po. Ky Super Mario, ja tha. Shkonte, ja jepte lumturin princesha, tha. Po stresin, ja jepte ato breshka ta, ato patat që fluturojnë, tha. Kurse në rastin tim, tha, si stresin, si lumturin, ma jep jo tëm, tha. Kështu që... E po studimi, tha mamaja ime, fliste për burrat, jo për derrat si puna jote. E të ketë filluar një sherë. Ketë filluar një sherë, e po zieshin me njëri tjetrin. Filluan po shajshin nga fisi, po shanin ata të fisit. Jo po daja jot ka qenë kështu, jo po baba jot, jo po gjyshi jot. Kaluan deri në 800 vite para Krishtit për fiset e njëri tjetrit. Në një moment, thot mamaj, ore, dalin njërë, kush ishte kjo karajfili njërë që e ka bërë të studimi, tha se na futin sherë. E lexoj, unë e googloj, shof që ai tipi që kishte bërë të studimin e lumturis nga, e burave, do t'i që ishte beqaraj. Iko, thash, lëre fare këtë studimi se ky s'vleka, thash, po lexoni këtë tjetrin se ky është shumë i bukur. Për çdo rast divorci, thuaj, të dy partnerët e kanë fajn 50 për 50. A, pra, po kjo është e vërtet, ranë dakord gjithu. Por, po, tha mamaja, se tani, për çdo sherë, të dy janë fajtor, apo jo? Unë e di, tha mamaja, që e nis buri, po s'ka gjë, të dy kanë faj në fund. Si më e nis ka buri, o, babi? Ate, ajo dihet që nusja e nis, ta gruaja e nis, por buri ka faj më të madhë se e duron që në fillim gruan. Se thot, hajtë se kalon. Hajtë se kalon një herë, hajtë se kalon dy herë, hajtë se kalon tre herë, dhe e gjen vetën pastaj 23 vjetë më vonë me shpresën se do kaloj dhe do ndryshoj. Sa do fillon të sheri prap, një të hapur dhe googlova kush ishte ky tipi, ky karajfili tjetër që kishe bërë të studimin. A i më rezultoj se ishte 6 heri martuar. Po mire, thot mamaja, ky s'pas ka pun tjetër? Ky ri bën prova laboratorike, tha, u desht martoj 6 heri, dhe që të kupton të kush e kishe fajnë? Që ka budali mo dhe i tha babi. Se dhe thaj, duhet martoj 6 heri, unë një heri ja martuar dhe e di që e ka fajnë ajo, tha. Sa do fillon dhe prapa i sheri, thash stop. Stop, thash se tani do t'ju them një studimi, thash që e kam bërë vetë. Edhe është 1000% i sigur, të është këshu i pa kontestueshëm. Studimi im, thash, është ky. Që çfarë do lloj studimi që do lexoni në përjetë sociale, është e sigur që do hap shere në çift. Po, tha mamaja, por, jo, s'ka pori, thash unë. Ka që mbaroj, thash, nuk ka më studime në përjetë sociale, dhe pik. E po, pike zes. Tani kaq për këtë pjesën e studimeve, tani do t'ja kaloj fjalën kolegu tim, i cili e ka në Terezi
Or nuk e vret mendjen fare. I fut një sarile. Edhe aq e ka.